Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti për zilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Kuron të gjitha së mundjet e kockave, kjo rrëtse dhe ju habis me efektin e saj. Për shumë vite, trumza është përdoru në trajtimin e shumë problemeve, të shëndetit të shumëta, të tila si kriza epileptike dhe gripi. Një fakt interesant është se trumza është përdorur në kombinim me livando për të eliminuar erën e keqe. Kjo barishte me gjelbërim të përjetshëm është aq e fuqishme për shkak të varave esenciale të paqëndrueshme që përmban, të cilat posedojnë veti antivirale, antiseptik, antifungal, antiparazitare dhe antireumatike. Për më tepër, trumza ka një përmbajtje të pasur të vitaminave dhe mineraleve duke përfshirë kalciumin, kalium dhe hekur, të cilat ndihmojnë në rregullimin e presionit të gjakut, formimin e duhur të qelizave të kuqe të gjakut, si dhe shpërndarjen e antioksidantëve në trup. Gjithashtu, ai përmban vitaminat A, C dhe acid folik dhe vitaminat B kompleks. Për më tepër, kjo bioflavonoid të rëndësishëm dhe varacitimol, një vaj esencial që mund të veproj si një agent i fuqishëm antioksidant. Në qoftë të se përdoret në mënyrë të rregullt, trumza ka aftësi për të reduktuar ngarkesën virale në trup, duke ndihmuar në trajtimin e artritit reumatoid, sklerozës multiple, sindromën e lodhjes kronike, lupusin, ringëllimin në vesh. Për të përmirësuar shëndetin tuaj të përgjithshëm dhe parandalimin e shumë sëmundjeve, ne ju rekomandojmë që të provoni këtë recetë, e cila është një çaj i mahnitshëm. Përbërësit që do t'ju duhen për këtë recetë janë trumzë e thatë ose e freskët. Përgatitja. Së pari, vendose një trumzën e tharë në një enë. Për një gotë me ujë, duhet përdorur një lukë çaj trumzë e tharë, por nëse ju jeni duke përdorur trumzë të freskët, ju mund të shtoni edhe pak më shumë. Pastaj hidhni pak ujë të valuar mbi të dhe lëreni për 5 minuta dhe pijeni rregullisht çdo ditë. Ky është ilaçi i gjyshes i cili rigjeneron kockat dhe nyjet. Në rast të vuani nga dhimbja e vazhdueshme në shpinë, në dorë, në këmbë, në kocka ose në qafë, duhet të përmirësoni sjelljen tuaj trupore sa më shpejt që të jetë mundur. Dhimbja në strukturën tuaj të kockave mund të zbulohet lehtësisht me ndihmën e recetës që ne do t'ju prezantojmë. Gjelatina është përbërja themelore e përzierjes. Ju keni nevojë për 150 g gjelatin viçi, të cilën mund ta gjeni në çdo supermarket. Përzini 2 lukë gjelatin në një çerek filxhan me ujë të ftohtë dhe mbani përzierjen në frigorifer. Gjelatina kthehet në peltë kur është përzierë me ujë. Pini rreptësisht në mëngjes përveç qumshtit apo çajit. Kryeni këtë trajtim rreth një muaj dhe filloni ta përdorni sërish. Pas pushimit 6 muaj, rezultatet pozitive duhet të shfaqen gjatë javës së parë të përdorimit. Kjo do t'ju ndihmojë të rivendosni lubrifikimin natyral të përbashkët dhe kockat tuaja do të jenë më të shëndetshme. Kjo është një kur me cilësi të lartë dhe siguron një gamë të gjerë të përfitimeve shëndetësore. Disa prej tyre janë: rrit elasticitetin, forcon ligamentet, mbron nga osteoporoza dhe osteoartriti, përmirëson aftësitë mendore, forcon nyjet dhe muskujt e zemrës, ndihmon në trajtimin e displasia, përmirëson strukturën e lëkurës dhe flokëve, kjo përshpejton metabolizmin, përmirëson ngjyrën. Kjo recetë është një mundësi shumë e mirë për ju, sepse gjelatina është një produkt natyral i marrë nga kokat e viçit. Ajo përmban disa nga aminoacidet më të fuqishme, si peptidet dhe proteinat.
Ato janë ato që nxisin rritjen dhe përmirësojnë strukturën e indeve dhe e shtrave tuaja. Provoni këtë ilaç natyral të mahniqëm dhe rivendosni plotësisht kocka tuaja. Nuk ka më dhimbje për ju. Kjo është kura natyrale kundër osteoporozës. Osteoporoza është një sëmundje që lidhet me humbjen e indit kockor, duke i bërë eshtrat tuaja më të brishta dhe më të prirura ndaj thyrjes. Në fakt, indi kockor shpërbëhet dhe riparohet vetë, por kur riparimi nuk ndodh në të njëjtat të ritme me shpërbërjen, ndodh osteoporoza. Osteoporoza lidhet zakonisht me mungesën e kalciumit ose vitaminën D. Mungesa e vitaminës K, manganit, zinkut dhe bakrit janë gjithashtu faktor që ndikojnë tek kjo sëmundje pasi këto vitamina dhe minerale luajnë rol në formimin e kockave. Osteoporoza lidhet edhe me ndryshimet hormonale në trup. Kjo është arsyeja pse kjo sëmundje është e pranishme tek gratë pas menopauzës, pasi trupi i tyre prodhon më pak hormone si estrogjeni dhe progesteroni. Nëse jeni diagnostikuar me osteoporoz ose jeni të rrezikuar nga kjo sëmundje, është rëndësishme të keni një regjim të shëndetshëm dhe t'i nënshtroheni një diete strikte. Ekzistojnë disa medikamente natyral për trajtimin e osteoporozës. Ushtrimet të rregullta. Ecja dhe yoga janë disa ushtrime të cilat ju ndihmojnë shumë. Të gjitha ato e lejojnë trupin të funksionojë kundra gravitetit dhe të mbajë peshën tuaj, një fenomen që e detyron kockën të krijojë inde të reja. Merrni mjaftueshëm vitamin K. Ky nutrient është i nevojshëm për mbajtjen e kalciumit në kocka, për fuqizimin dhe parandalimin e humbjes së indit kockor. Ushqimet e pasura me këtë vitamin janë perimet jeshile, sidomos lakrat e Brukselit, lakra kale, brokoli dhe spinaqi. Shtoni yndyrnat e shëndetshme në dietën tuaj, sepse janë të domosdoshme për absorbimin e vitaminës K. Hani banane. Nuk është më sekret që bananet janë të pasura me kalium, i cili i bën shumë mirë zemrës. Ky mineral që bananet e kanë me shumicë është gjithashtu vital për të forcuar kockat, sidomos ato të shpinës dhe ijeve. Shtoni kosin e plot në regjimin tuaj të përditshëm. Kosi është i pasur me kalcium, i cili forcon kockat. Shumë njerëz që kanë intolerancë laktoze përsëri e konsumojnë kosin për të marrë përfitimet e kalciumit prej tij. Pasi laktoza e gjendur tek kosi shkatërrohet. Merrni vaj kokosi. Shumë gra mund të marrin përfitime nga konsumi i rregullt i vajit të kokosit pasi parandalon humbjen e kockave të shkaktuar nga ndryshimet hormonale në menopauzë. Pini lëng portokalli. Shumë studime kanë treguar se vitamina C e gjendur tek lëngu i portokallit është e domosdoshme për t'i mbajtur kockat në top form, është ide e mirë të konsumoni lëng portokalli, që është i pasur me kalcium të shtuar për të mbajtur osteoporozën larg. Merrni 2 lug gjelle gjalp kikiriku në ditë. Magnezi është shumë i rëndësishëm në rindërtimin dhe ruajtjen e indit kockor, dhe ky mineral gjendet me shumicë në gjalpin e kikirikut. Merrni 2 lug gjelle gjalp kikiriku për të përfituar afërsisht 50 mg magnez. Merrni mjaftueshëm acide yndyrore omega 3. Sipas ekspertëve, acidet yndyrore omega 3 në dietën tuaj janë të rëndësishme për kockat të forta. Disa burime të shkëlqyera të këtyre acideve janë farët e linit, arrat, soja, salmoni, sardelet, toni dhe karkalecat e detit. Merrni mjaftueshëm vitamin K. Ky nutrient është i nevojshëm në mbajtjen e kalciumit në kocka, për fuqizimin dhe parandalimin e humbjes së indit kockor. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në videot tona
Nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato, faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.